Nesër do të vinë këtu, pas nesër do të vinë diku tjetër. Ishin në jug dhe i morën pronat qytetarëve. Kjo është klith e këtyre banorëve pronar në të drejtën e tyre për të mbrojtur pronën. Unë nuk besoj se ka gjë më të shtrenjtë se jeta dhe se prona. E në qoftë se këto të dyja shkelen, nuk e di se çfarë i mbetet në dorë këtyre banorëve. Në 2013-ën, Erjon Veliaj bashkë me Sadria Bazin dhe Erjon Bushatin erdhën dhe i than banorëve që dëm shpërblimi prej 23.000 lekë shtëreja, 230.000 lekë, që Partia Demokratike ju kishte dhënë banorëve deri këtu, nuk ishte i drejtë. Erjon Velia bashkë me Sadria Bazin dhe Ervin Bushatin than do t'i dëm shpërblejnë me 50.000 lekë të reja metri katror, 500.000 lekë. Sot atë premtim e morën dhe e shkelën me dy këmbë. Nuk ka zgjidhje. Sot ose do t'jemi këtu dhe do të mbrojmë pronën, pavarësisht nëse jemi pronar 2 vjetër ose 3, ose do t'ja lejojmë këtij shteti që të vi nesër në shpinën e secilit prej nesh. Unë jam këtu për t'i mbrojt banorët bashkë me kolegët e mi të Partisë Demokratike, do të bëjmë një betejë ligjore, do të bëjmë një betejë deri në pikën e fundit për t'i mbrojtur këto banesa. Ashtu siç po luftojnë qytetarët. Ashtu siç po luftojnë gjithë qytetarët në gjithë Shqipërinë. Nesër do jetë vonë. Nesër do të vinë në shpinën tonë, do të na marrin pronën tonë. Kjo betejë është betejë jo vetëm për pronën këtu. Kjo betejë është betejë edhe për procesin e integrimit, sepse prona është prioriteti kryesor për procesin e integrimit. Një shtet që shkel me dy këmbë, punën, djersën, kapitalin, jetën e këtyre njerëzve këtu, ai shtet nuk vlen më, ai shtet ka mbaruar. Kryeministri Edi Rama besoi që e di që këto njerëz këtu nuk kanë mbështetje dhe prandaj nuk i trajton ato si njerëz dhe qytetarë të ndershëm këtij vendi. Edhe Erjon Veliaj e di që këto njerëz nuk kanë mbështetje e nuk i trajton si njerëz e qytetarë të ndershëm këtij vendi. Po koha tyre ka mbaruar. Sot fillon koha e këtyre njerëzve që luftojnë për pronën dhe për punën e tyre. Unë dhe kolegët e mi të Partisë Demokratike do jemi në mbrojtje tyre, do jemi në mbrojtje të pronës, do jemi në mbrojtje të kujdo që lufton për të mbrojtur ligjin, sepse sot këto qytetarë thjesht po kërkojnë të mos shkelet ligji. I bëj thirrje qeverisë të tërhiqet sa nuk është vonë. Për ndryshe që të gjithë do jemi brenda këtyre banesave, brenda këtyre pronave të lishme për t'i trajtuar me të njëjtin standard që janë trajtuar 200 familjet e pjesës parë bulevardit. Le ta zhvillojmë qytetin duke mos shkelur pronën. Le ta zhvillojmë Tiranën duke i dhënë rëndësi vlerës dhe pronës. Kjo është një padrejtësi që nuk e paparë në këtë shtet. I bëj thirrje kryetarit bashkisë Erjon Veliaj të vi takoj popullin që i ka dhënë votën. Mos bëj show mediatik atje. Të vi takoj popullin. I bëj thirrje kryeministrit i thras mendje sa nuk është von. I bëj thirrje presidentit. Kishte një slogan. Nuk ka urbanizim pa legalizim. Ku janë ato pretime? Sot të ndahet nga një avli, nga një mur, një pjesë të shpronson, një pjesë jo këtu, nuk jemi në kufirin Jeruzalem me Palestinë. Çfarë bëhet kështu? Ne jemi shqiptarë të gjithë, nuk jemi palestinezë. Ne që Jeruzalemi të marrë shpërblim, palestinezët nuk u takon. Ne jemi qytetarë këtij vendi dhe kërkojmë të drejtën tonë në... Njoftimet vine bëhen në mënyrë të fshehtë, në mënyrë provokative. Momentin që duan t'i prishin ata sillin fadromet e dera, nuk ka nevojë për njoftim ata. Ata i kanë vetë sot firmën vulën, por jashtë do të jetë vonë për ta kur t'i thirrin mendjes. Sa ditë ka patu kanë lëmbërdhuruar shtëpinë, sepse ju kanë lënë afat apo jo? Afatet i lënë 5 ditë, 10 ditë. Zhduken, kthehen prapë. Kjo është një shtet mafioz që nuk e kupton se çfarë po bëhet me ne. Nuk është e drejtë. Më herët më thanë që ishin premtuar shpronësimet ose vlerësimet. Jo, kanë dalë vlerësimet, un kanë emrin këtu, shtëpi me emër mbi emër me vlerësime të gjitha, kanë paguar të gjitha taksat në zyrën e Luizmit, të gjithë faturat i kanë paguar, kanë bërë kaluar pronë në pronësi. Vjen momenti, kush je ti? Jo. Është përcaktuar me 230.000 lekë të vjetra. Pak rëndësi ka atë nëse unë apo jam dakord. Pa ato të pak të ti marë, si që i kanë marë 85% e bulevardit. Tani të ndahet 15%, kjo është genocid, a i do të përzër njerëzit. I përzër njerëzit,
Me këtë ta bëj jetën. Me ato pseudonalist që... Pseudonalist... Me ato pseudonalist që dalin në 4-5 studio dhe në shfaqin jetën e blokut, kjo është realitetit, vinë të futen, të aprekin realitetin, se kjo të janë njerëzit, të janë shqiptarët. Po që se përfaqësojnë 10% popullësisë, jemi dakord, ne po ndajemi dhe të kërkojmë një shtet tjetër. Është për mediat që disa media bëjnë emision për të se sa gjithë trafikun e bëjnë me fjalë protestuesit unë në sre, sidomos top channel. Bëjmë mision apo sa fat që Halli juaj cili është? Çfarë bëjnë mediat është punë? Jo. Halli juaj është për problemin e shtëpive. Kemi nga mbi 20 vjet që jetojmë këtu, edhe kur vjen puna të kemi bë edhe gjithë dokumentat na luçën që në 2005 i kemi dorëzuar, 2011 ka ardhur për shpronësi, mi fjalë që i pagova gjithë faturat shtetit, gjithë detyrimet që ka shteti, i kam qitë gjitha me dokumenta. Edhe kur vje puna sot, se një, thote, e ka shfuqizur Aluizmë. Po si e shfuqizat i kur më ke morë po 4 milion lek mu. Me infrastrukture kam pagu, me parcele kam pagu, me tarif shërbimi kam pagu, qitë gjitha. Edhe sot nuk i një fare, që pare t'i kam më shteti, si kam unë. Po njëheri, a ju shvirësua shtëpia? Po, o shvirësu. Është vlerësuar shtëpia, tani nuk e pranojnë këto, se në atë kohë vlerësimin, në atë kohë kur bëri vlerësimi, i bëri ku ishte PD-ja, për gjithë, deri në fund. U shlyen këto dy parat, se nuk do punosh tek logu i tretë, masi të shi këto PD-ja u rrëzuan nga pushteti, erdhën këta. Këto të shi logun e tretë nuk thonë nuk e dëmsh probleme, fare, se nuk keni legalizim. Për mua legalizimi unë e kam, sepse unë i kam paguar gjithë detyrimin e shtetit që në 2011, o 8 vjet që s'ma japin. Kjo është arsyeja. Ka 25 vjet. Po, zotrin. Edhe unë jam një banor i Bregut Lumit. Për një periudhë kohë mbi 20 vjet, vlerësimi mos bën ja ku ke 190 la lëshi, banes një katëqe, ja vlera. Edhe kjo mos të refuzu. Ashtu. Ja. Ashtu. Mos të refuzu. Pse veprohet në dy santor? Me çfarë pretendimi ju është refuzuar zotëri? Cili ka qenë argumenti ligjor që ju kanë dhënë për refuzim? Nuk na kanë sqaruar fare. Fare s'na kanë sqaruar. Nuk na kanë sqaruar, vetëm nëpërmes medjave që janë gjuajt. Edhe njoftimin e RSH-s, kanë ardhur dy persona pa dokumente identifikimi, e kanë çuar një llaf në lagje, më kupton, edhe janë largu. Pa u njoftë se kush janë, që na kanë dhënë një afat për 20 ditë. Ashtu. Mund vje keq. Pra i bëjnë thirrje erë në vendis. Kryeministri. Ai ka punë të veta kryeministri. Sa kryeministri i vendit tim. Ashtu. Erion Velisi bëj thirrje siç e patë derën hapur për vota. Urdhë hajde se ky popull është bujar. Në fukarallik po është bujar. Nuk është i pabes. Jo të mbyllësh në zyrë. Në kullë atje. Hajde na zgjidh problemet. Se në këtë lokal kemi pi kafe na ka premtuar që shtëpia do t'i oprisim se nuk kemi ku na bulevardit. Bulevardi janë për tartme. Ashtu. Mjep një votën që për bëri bulevardi të regulloj palatët do jap hyrë jashtë me të katërës të oprishin. Edhe në ram të akord. Jam shumë i shgënjyn për votën që kam lanë. Shumë. Ta them sinqerisht. Ashtu. Jo kështu. Hajde mi bulu, shqiptar jena, nuk jena për dhun, nuk jena për shkatrim, nuk jena për vrasje, urdo bëjrum, në bes temet bia, në bes gjithë lagjës jemi këtu. Me ligjin se me besën nuk po. Dakor edhe me ligjin. Pi po gjerrat të dy vjet kur herë kur flik me ligjin s'ka pas. Me ligjet jam injorë në vonë. Me ligj me dy standarde nuk duhet veprohet. Me ligj me dy standarde jo. Ka 4 muaj që më rri fatroma mbi shtëpi. Këtu në të zeza që nga metreseja aty kanë orë mbi shtëpi, era çelbi vjen vendit. Sa mora si mos. Më ka terrorizuar si familje, me fëmijë, me ke kam shtëpi, mua dhe gjithë lagjën. Palerën e keqe pasaj. Taksat i kemi pagu gjitha. Si jemi debitorë në shtetë. Me gjitha lojtë. Me kontratë uje, me kontratë energji elektrike, me gjitha taksat, me gjelbërime me gjitha. A si loj investimi, a si loj shërbimi nuk më shkry nga bashkia. Nuk jam ngusht më shku me mjëllë pëm nga licendet e Tiranës Cipër. Jam ngusht tu. Të edhe shpinë do më aprish. Kus ta falj? E vet një gjanshejt, është shpia varri. Këto nuk prekën, jena shqiptarë mi gjitha. Ashtu.
Prandaj i bëj thirrje, të vi, shtrohet me këtë popull, nuk ka popull i pa marrën vesh, do merr na vesh, do kuptona, si jena kundër bulevardit, na jep pagesën që ke premtuar zotni. Vetë ke vlerësuar, vetë ke premtuar, vetë ke mbyllur legalizimet atje. Bashkia bashkë me qeverinë. 62 herë legalizim kam shku. U kanë përcjell, so ky punëtor, so ky punës. Jo drejtori, jo ndër drejtori, jo sekretari etj etj. Ashtu. Ku humb gjithë ato ditë puna, morë vesh për mua, morë me këtë punë. Ose përndryshim, hap rrugë legalizim. Shkoj të paguj 4.800.000, sot, në dorë, gjithë lagja. A mo të takon 300.000 lek me pagu për metë e 4 orë, se njëna kanë gjështu si mas qëtit vetë, si mas interesat vetë. To dhe këto, së përna jetë. Ka shka mund, uroj ju si medje, kërkoj që fjala jonë të shkoj, pa tjetër, fjala jonë të shkoj në vesh, i shala e morë në vesh, ashtu, ne imi të mirë për këtu. Nuk dojmë dhunë, nuk dojmë polisi, nuk jena në kundërshtim me ligjet, as me bulevardin, vjes sharonet me ne. Unë kam një pyetje. Përveç refuzimit që ju kanë bërë, ju kanë premtuar banesën sociale, kredinë e butë, absolutisht, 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 absolutisht. Kush? Absolutisht jo. Jo. Me ligjin si u ka vazhduar deri këtu? Atë të vazhdoi. Ne kemi shëra gjin. Kemi shëra gjin që. Kur të shëron klasën më afro. Po hajdini këtu sepse janë kamerat. Hajde, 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 hajde vazhdo. Ne si jemi pastre që na afroj ai banesa sociale dhe me qira 3 vjetë. Ne jemi taksa pagus, jemi tregut, jemi gjitha gjanët. Se deri tani paguaj ai tani nuk po i pagun? Për që arsije? Si po na qunë ne? Pse po na ndamë? A jemi qitetar të këti vendi apo si jemi qitetar? Tani i bëjmë thirje Edi Ramës që të vej dorë për këtë qeshtje sepse do të përfundoj keqë. Përfundimin se ka të mirë. Sepse do të flijojemi në shpia tona. Kaq. Po sot kanë qenë dy banorë në shkollë, se cilët i kanë nxjerr policia me dorë. Po i kanë nxjerr se policia dhe mund t'i nxjerrë. Po banorët këtu janë vendosur që të flijojnë gjithmonë në pushtet. Po nëse përdorin dhunë, nëse përdorin dhunë, do letë përdorin dhe të vrasin, sepse më vret një pushtet që nuk është një shtet, që nuk është shtet shqiptar. Është shtet slobodan. Kaq. Zotëri, në orën 3 keni protestën ju, në orën 4 janë banorët e Shkozës dhe në orën 5 janë banorët e Astrit. Do ju bashkojnë aty protestave duke qenë se keni të njëjtën qëllim? Do ju bashkojmë gjithë protestave. Që ku do të ndodhet përprishjen e banesave? U bëjmë si regjistë shqiptarëve që të bashkojmë me protestat tona, sepse kauza jonë është kauza e drejtë. Edhe do bashkojmë gjithë qytetarëve ku janë, në Astir, ke atje ku... Pikrisht, atër të Astirë të ju jeni bashkuar, ata ka një muaj që protestu. Jemi bashkuar edhe të bashkojmë i prapë. Sepse një shifrë, gjithë kemi një halë, një problem kemi. Po, gjithë kemi. Edhe ju bëjmë thirje të gjithë, po, sensibilizohen ku i ndjejë, ku se ndjenë vetën, i kërcenuar nga ky shtetë. Edhe unë solidarizohen me këto qytetarë të mrekullueshëm. Sa po vi nga drejtoria e përgjithshme e arruizmit, të kliqeni. A ti mësova burimin, që kriministri i kam pezulluar rrëtsisht legalizimet në tënë Shqipërinë. Nuk bësire qytetarëve shqiptarë. Nuk jemi shpellarë, jemi qytetarë. Kemi luftuar për atë dhe, kemi lënë babalartë, migjellartë, kushrit në luftra. Janë